Qysh për shka erdhe? Erdha te nusja jem. Edhe baba më tha shko shpejt. E me thonë ti për fjalë babës paske ardhë, jo për mu. Valcë. Jo s'ka valcë edhe Era kur po t'thirr po përmbledhesh, krejt senet p'i len edhe po shkon. Po le bre Erën, ça po ma përmen? Ti a po më sheh çfarë gjendje jam? Unë s'jam ardhë për to, jam ardhë për ty. Kallzom, ça u bo? I pata do musafir sot. Musafir? Kanë ashtu? Edhe kurrë s'un e gjon kanë. Betimin. Ça lyp ai majmun? Ah, që ta që kallë dhe qefin? Kadal, mos u ngut, se këtë punë e ka kry dikush para teje. Qysh? Qysh dikush tjetër? Kon e ke thirrë? Kërkon s'e kom thirrë. Po kur ja nisi Betimi me kërcnu, veç kur më ka dalë në krah babi jot. As vetë s'e di qysh. Baba? Po. Edhe me pak fjalë ja msheli gojën. E përzuni prej këtuhit edhe mu më tha hin mren.